por që ambetet destinacioni i preferuar i turistëve vendas dhe të huaj në të gjitha stinët e vitit, por muaj gusht ka shënuar numrin më të lartë të vizitorve në Muzeun e Arsimit në Korçë, kanë qënë 1400 persona të cilët kanë zgjedhur të shohin shkollën e parë Shqipe e të mësojnë më shumë për historinë e Arsimit Shqip, ndërkohë që prej fillimit të vitit e deri tani, muzeu është vizituar nga rreth 9000 persona. Ka pasur kulmin e vet në muajin gusht, pra rreth 1400 vizitor që kanë vizituar Muzeun e Arsimit, por në qoftë se flasim për vizitorët e huaj, mund të themi se ata kanë irdhur nga vëndet e Europës, nga Italia, Franca dhe nga Gjermania, ose dhe nga vëndet Skandinave. Sa i përket turistëve të huaj, Treska thot se ata janë të interesuar më tepër për objektet të cilat janë të ekspozuara në muze, që i përkasin figurave të shquara të periudhës. Kishin dëgjuar më përpara për shkollën e parë Shqipe dhe ishin shumë të interesuar për ta vizituar dhe këtu kanë shprehur themi interesin e tyre për historinë e arsimit shqiptar. Muzeu i Arsimit në Korçë ndodhet në ndërtesën e shkollës së parë Shqipe e hapur më 7 mars 1887. Në ambientet e muzeut janë të ekspozuara dokumenta nga historia e shkrimit shqip dhe botime të vjetra në gjuhën shqipe.